Ditën e tretë të shërbesës së dhëndrit dhe të fundit, janë disa tema shpirtërore shumë të rëndësishme. Folëm dy ditët e para për disa tema, që ka dhe nëntema, dhe do do kohë shumë të gjatë për të folur për të gjitha, po do doja ndalesha në dy gjëra shumë të rëndësishme në ditën e sotme. Në mëkataren e penduar dhe në tradhtinë e Judës. Dy njerëz krejtësisht të ndryshëm, dy gjendje shpirtërore krejtësisht të ndryshme dhe vendosen në kontrast se si një grua mëkatare gjeti shpëtimin dhe një nga nxënësit, një nga apostujt e humbi. Këto na bëjnë ne të mendojmë për disa tema të jetës tonë, çfarë është mëkati, çfarë është pendimi, dashuria e pafund e Perëndisë, liria. Le ta fillojmë me mëkatin. Mëkati në Kishën Ortodokse nuk është vetëm thjesht një shkelje e një urdhri ose shkelje e një fjale. Është diçka më e thellë edhe më e rëndë. Është prishja e një marrëdhënie, kur njerëzit e prishin marrëdhënien me Zotin. E duke prishur atë marrëdhënie ne dëmtojmë vetë ekzistencën tonë, sepse të jesh i mirë e të bëhesh i ngjashëm me Zotin nuk është çështje vetëm thjesht etike, është çështje ontologjike, është qenia jonë që dëmtohet dhe shtrembërohet. Prandaj edhe mëkati është aq shumë i rëndë, por Perëndia ka dhënë edhe pendimin. E pendimi është diçka shumë e rëndësishme. Dhe pendimi në Kishën Ortodokse nuk është vetëm thjesht keqardhja për atë që mund të kemi bërë. Pendimi është një vendim shumë i rëndësishëm për ndryshuar gjithë mënyrën tonë të jetuarit edhe të menduarit. Nuk është vetëm bëmë një gabim, japim gjobën dhe lahet. Është rregullimi dhe restaurimi i një marrëdhënie me Perëndinë. Por njerëzit shpeshherë kanë guximin për të mëkatuar, siç thotë Shën Joan Gojarti, dhe pastaj kanë turpin për t'u penduar. Duhet të ishte e kundërta. Duhet të kishim turpin për të mëkatuar e të kemi guximin për t'u penduar. Po i ligu e përmbys këtë vlerë. I nxit njerëzve, ju jep guxim për të mëkatuar dhe pastaj i jep ndjenjën e turpit për t'u penduar. Nëse pendohemi nuk është turp. Krenarët kanë turp për atë gjë. Njerëzit e përulur e pranojnë gabimin shumë shpejt. Prandaj dhe ata mund të pendohen, e nëpërmjet pendimit mund të arrisin shpëtimin, siç gruaja e sotme. Ajo derdhi një mirro shumë të çmuar mbi trupin e Zotit dhe me flokët e saj filloi t'i fshinte edhe këmbët e tij. Dhe Shumë njerëz rrotull, përfshi dhe nxënës, menduan që pse u harxhua një para kaq e madhe, një pasuri dhe mund t'u jipte të varfërve. Ndërsa ajo e bëri atë për Perëndinë. Dhe Zoti thotë varfrit do i keni gjithmonë me ju, po këtë gjë që bëri kjo grua do kujtohet vazhdimisht. Gjersa të përhapet të jetë ungjilli, gjithmonë do kujtohet kjo vepër. Përse Zoti e ngriti kaq shumë lart këtë gjë? Sepse ajo u pendua thellë. Edhe është një shembull pendimi për gjithsecilin nga ne. Në psalmet e Davidit thohet një fjalë shumë e rëndësishme. Thotë që do ta derdh hidhërimin përpara Perëndisë. Çfarë do të thotë kjo gjë? Pikërisht atë hidhërimin e pendimit ne e derdhim përpara Perëndisë, kur ne realisht e thyem enën e zemrës tonë që është ngurtësuar nga mëkatet, nga krenaria dhe e derdhim përpara Perëndisë. E ajo do na lirojë ne, do na çlirojë. Do largohet hidhërimi nga shpirti dhe do vijë gëzimi, sepse guximi që sjell pendimi jep edhe gëzim. Pendimi i vërtetë nuk është i trishtuar, është një trishtim që ka brenda edhe gëzimin. Pendimi i krenarit është i trishtuar, kalon në dëshpërim. Juda e tradhtoi Zotin nga cmira dhe nga lakmia. Dhe vrau veten nga krenaria. Është një pendim i krenarit. Kur njeriu mendon kështu, thotë, si arrita unë, nuk përqendrohet tek Zoti, po përqendrohet tek vetja e tij. Dhe ky pendim është një pendim demoniak. Pendimi i vërtetë është nga përulësia. Prandaj edhe mësimi i sotëm është shumë i rëndësishëm për gjithsecilin nga ne. E na kujton të gjithëve që le të kemi turpin për mëkatin e të kemi guximin për t'u penduar, sepse nëse do e thyejmë enën e zemrës tonë e do e derdhim mirën mendore përpara Krishtit, ai do na fali e do na restaurojë përsëri. E le t'i lutemi Perëndisë që të na japi këtë guxim. E të vazhdojmë rrugën e pendimit, se nëpërmjet pendimit mund të arrisim në kungim me Perëndinë e gjallë. Amin.